Në një nga amfiteatrët e Universitetit Publik të Prizrenit, Ushin Hoti, të njëjtën ka filluar punimet kongresi i parë i shkrimtarëve shqiptar, me të cilin synohet Bashkimi i Kryesëve Shqiptar dhe ka një simbolik se ky aktivitet po mbahet në qytetin e Beslidhjes Shqiptare në vigjilje të 140 vjetorit të Lidhjes Shqiptare të Prizrenit. Para pjesëmarrësve të këtij kongresi ngatrohet mbar shqiptare dhe mërgata, nga Këshilli Organizativ ka folur Reshat Sahitaj, i cili tha se ky kongres ka për synim koordinimin e aktiviteteve letrare për të gjitha trojet shqiptare, për disa ngjarje kulturore me karakter kombëtar dhe se qëllimi final është bashkimi i shoqatave të shkrimtarëve. Objektivi ynë nuk është që ne me çdo kusht i bashkojmë të gjithë shoqatat e shkrimtarëve, sepse një gjë e tillë është e pamundur, por të bashkojmë një numër të madh nga ato që shprehin dëshirën dhe vullnetin të jenë pjesë përbërëse e bashkimit të shoqatave shqiptare. Qëllimi ynë tjetër është që të zhdukim barierën e klaneve të ndryshme, të krijojmë hapësirë për talentet e gjeneratave të reja, të cilët aktualisht janë të marginalizuar. Ne duhet të veprojmë që të eliminojmë të gjitha tentativat që po i ndajnë shkrimtarët shqiptarë në shkrimtarë nga Kosova, Preshevë e diaspora. Punimet e këtij kongresi ka përshëndetur edhe Jahja Luka, këshilltar politik i kryeministit Ramush Haradinaj, nën patronatin e të cilit po mbahet edhe kjo ngjarje, e cila sipas këshilltarit Luka është një ndër elementet e bashkimit kombëtar. Kryeministri Haradinaj e përshëndet nismën e bashkimit të shoqatave dhe besoj që kjo është një iniciativë për bashkimin kombëtar, sepse gjuha na ka bashku çdo herë dhe besoj që do të jetë edhe një element në vazhdimësi për bashkimin tonë. Mbajtjen e këtij kongresi kam vlerësuar akt të dur në vend të dur edhe shkrimtari nga Tirana Petri Druka dhe shkrimtarja tetovare Zenepe Halili Rexhepi. Është një akt i mençur në kohën e dur, është bërë në vendin e dur, në një vend gati të shenjtëruar siç është Prizreni. Them që është një nismë e bukur. Ka ardhë koha të jepet fund në një farë mënyrë këtij kaosi. Me qëllim të rëndësishëm të bashkimit të shoqatave shqiptare për të shprehur si gjithmonë një synim shumë të rëndësishëm në mbarvajtjen e kulturës së përgjithshme tonë. Kongresi do t'i vijë punimet edhe gjatë dy ditëve në vim, ku do të lexohen kumtesa dhe aktivitetet e tjera të parapara të kësaj ngjarje kulturore që po organizohet në Prizren.